134 punonjëse të një firme konfeksionesh në fshatin Flak të Durrësit kanë protestuar para ditën e sotme duke kërkuar pagën e luftës. Ato janë mbledhur përpara ambienteve të drejtorisë rajonale të tatimeve, duke shpjeguar për mediat arsyen e këtij vendimi. Jemi punëtorët e një prej fasonerive të Durrësit, kemi bërë aplikimin për pagën e luftës dhe kemi ardhur këtu thjesht për të kërkuar një përgjigje dhe për të kërkuar të drejtën tonë. Nuk kemi ardhur këtu për të kërkuar lekët, kemi ardhur sepse në datën 30 maj, administratorja jone bashkë me ekonomisten, mbas 4 herë aplikimesh, që kemi marrë e refuzuar hera e 5, ka rezultuar që është miratuar për 132 punëtor, pra si që ishim të gjithë. Dhe neve si gjithmonë ishim në pritje që të merrnin pagën tonë në bank. Kaluan ditët dhe mbas 4 ditësh na vjen një tjetër listë në të cilën të gjithë ata emra që ishin përfitues dolën të refuzuar dhe e kanë miratuar vetëm për disa persona, të cilët janë shkëputur nga puna për arsye personale dhe nuk janë rikthyer më apo dhe janë rikthyer. Tani ne kërkojmë të drejtën tonë. Ku qëndron problemi? Një herë jemi përfitues dhe një herë jo. Zoti Kryeministër, kur thotë të gjithë, për kë e ka fjalën? Pas takimit me drejtuesen e institucionit, ku i është thënë se nuk janë përfituese, ato shprehen se do të vazhdojnë të kërkojnë të drejtën e tyre pasi kanë punuar në një kohë të vështirë, duke rrezikuar shëndetin, ndërsa përsërisin se duhet të trajtohen në mënyrë të barabartë. Ne sapo dolëm nga drejtoria, sipër bëm një takim me drejtoreshën, deri diku na dha përgjigjen që kërkonim, ama ne nuk po kuptojmë. Ndërhyrja përgjigja konkrete që nuk jeni përfitues. Paketa e parë, ose më falë, lista e parë është bërë në mënyrë automatike. Si mund të bëhet një listë automatike dhe herën e dytë me buton? Dhe herën e dytë e refuzuar. Do me thënë i bie që një herë po, një herë jo, këto janë lojra fjalësh, kush i bën këto lojra fjalësh me ne? Tani neve kërkojmë të drejtën, sepse neve kemi një javë që kemi bllokuar punën. Kuarit që janë larguar për një javë dhe janë rikthyer përsëri në punë, ose kanë punuar diku tjetër, të marrin 400.000 lekë, kjo nuk është e drejtë. O të gjithë, o asnjë. Normalisht, sepse ne kemi lënë fëmijët rrugëve, kemi ardhur për luftë për shëmbet. Kemi punuar në kushte të vështira. Në kushte të vështira. Kjo është protesta e dytë në arkun kohor të 3 ditëve të fundit që zhvillohet përpara ambienteve të këtij institucioni në kërkim të pagës së luftës.